Atëre, përshëndetje, faleminderit për intervistën. Pyetjet që shtroni janë substanciale dhe unë mendoj që duhet t'ju përgjigjem në respekt të punës që është bërë jo vetëm nga Akademia e Shkencave si aktori kryesor dhe faktori kryesor në organizimin e konferencës mbarëkombëtare të muzikës shqiptare, por edhe në cilësinë e studiueses pranë kësaj akademie dhe të një muzikanteje të angazhuar dhe tepër të interesuar për hir të së vërtetës për opinionin muzikor dhe për ta bërë këtë opinion një çështje dite, ashtu sikurse u kumtua edhe në konferencë. Mendimi im për edukimin muzikor në Shqipëri dhe se si u trajtua ai në konferencë, është i tillë që edukimi muzikor në Shqipëri, për hir të së vërtetës, ka filluar qysh herët. Ka qenë një çështje që ka preokupuar shumë muzikantët, muzikbërësit e muzikdashësit. Shqipëria e ka patur edukimin muzikor edhe si traditë të hershme, jo thjesht një traditë institucionale, por e ka patur një traditë shpirtërore që gëlon prej shekujsh, sepse si shpjegohet që kemi rapsod, si shpjegohet që kemi poet popullor, si shpjegohet që kemi këngëtar popullor, pra këngëtar popullor, pra kemi një sër faktorësh që vlejnë për të kuptuar që populli shqiptar është një popull artdashës. Në këtë kuptim, në rastin e konferencës, pyetja merr një kuptim institucional, sepse edukimi muzikor në Shqipëri kohët e fundit ka patur problematika, sidomos në rikonceptimin ose konceptimin e sjellë në kohë të kurikulave shkollore, akademike, universitare, të shkollës mesme, të shkollës 8 vjeçare, 9 vjeçare të muzikës, të shkollës fillore, të ciklit parashkollor e kështu me radhë. Pra këto etapa të arsimit, pra kultura muzikore të kthehet në një çështje.